Në kuadrë të manifestimit skenaverore 2020, artisti e re Emina Nimanbegović prezentoi para publikut Ardashës veprat e punuara nga ajo me temën distopia, për të folje dhe profesoresha e saj, piktore akademike Svetlana Dragojević. Ajo shpreh shkurt dhe qartë për punimet e Eminës. Poštovanje dame, imate li nešto da kažete za našu mladu umetnicu? Vrlo kratko, umjetnički. Dakle, Emina, čestitam, izvanredna izložba. Uvijek će vam biti podrška, Emina, i na sljedećoj se vidimo, nadam se, uskoro. Hvala vam puno. Po ashtu edhe udhëheqësi të Muzeut të Ulqinit, Zotri Kovaçit, përshtypje i la një punim të cilin personalisht autorja Nimanbegović ja sqaron të domethënien e kësaj vepre. Për më tepër, do ndjekim intervistën që kemi zhvilluar me artistën e re nga Ulqini. Me të vërtet kënaqësi të një artiste e re me kësi punime tepër ekstravagante dhe tepër të bukra. A më të pys një e pri fillim, ajo më kalon për shtype jo zemra në e servirume në atë basme, në musë në flisht dishka do më thajnë në saj. Pa, do më thajnë në saj zemrës ishtë se aja ishtë bukvalisht e servumën e të, aja ishtë zemrë që mungen këtë qytetin, se më thajnë pa zemrë. Ona kam tema punimeve të mija ishtë distopia, edhe e kam bërë se si teknologjia ishtë të ndiku në zhvillimin e njerëzimit. Në këtë natë, në kuadër të manifestimit skena verore, u organizua mbrëmje muzikore në plazhën e vogël, ku interpretuan Eliza Markiç dhe Andi Kollari, grupi Larum, si dhe Suad Mehmeti me djemë të Ulqinit, të cilit natyrisht nuk mundën të mungonin në kësi lloj organizimesh. Shikim të këndshëm në vazhdim.